بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا رب تسليما كثيرا. من برسين الله عز وجل نيواجدوهم تو هذيم دريت مي وارجت إلهيوه أبو كسيدوه أبو بوزيوه شيب مي حرف عربي تو هجي أفيز يوسف كلمانديت رحمة باست، i cili ka ndruar jetë në vitin 1943. Sonte do të nisim nga vargu 37 i pozisë dytë. Shonja Dad. Dhe shonja Dad është e veçantë në të gjitha shkronjat e alfabetit arab. Madje edhe gjuha arabe konsiderohet apo thirret ndryshe si Lughatu Dad, gjuha e Dadit. Pra është një shkronjë që nuk e ka asë një gjuhë tjetër. Dad, pra është një dëh i fort, ku gjuha prek pjesën e mrenshme të qelëzës. Ka një loj shpërthimi mrena gojës. Dad. Dad, dalaletit në rujsh, pra i lutet Allahut, o Zot në rujnë nga dalaleti, pra nga humi, nga devijimi, me rahmet të një akërim, pra e mëshiren tane o bujar, gjithë shka jemi turq, pra gjithë shka jemi musliman, hem prej shërrit të ati lajin, pra në ruj nga devijemi, edhe nga shërri nga akeqe ati lajin. Lajin është shejtani i malkum, lajin i malkum, ose melun, si që thonë të vjetri tanë, melun, melun, pra nga gjuha arabe, i malkuar. Pra, ka një thirje, apo një lutje që me urujt nga dalaleti, pra nga risit në fe, nga bidatet në fe. Edhe natyrshëm që koncepti i bidatit është i gjan, por shumë i thjesht, ndryshe nga që kompleksohet nga shumë kush që flet në lidhe me këtë temë, arsa të i kalohen nga njëherë edhe kufit e etikës në raport me ma të ditunit edhe edukatorët e feset besimit. A i lutet rahmet pas që Allahu me narujt prej devijimit në fe, pra rëshitjes në fe, dhe njëkosisht narujt nga e keqja apo nga shërri i të malkuarit, pra shejtanit rajim. Ja Rabbi, ja Allah i jonë, ty të thrasim, ja Kadir, pra o Zot, o Allah, o i plot fuqishëm, Kadir, me na pështu e shtatin në vorë prej zjermit që ashtë i vështirë. Pra me na i ba varë tona bahqe prej lulishtave të gjennetit. Që të thotë se kjo është një lutje, që si kurse kemi thane edhe ma për para, është mirë që njerëju me ja drejtu Zotit të ti në çdo moment. Pra Allahume në asjedh vdekjen marë, në asjedh vdekjen marë, edhe në e ban vorin bashkë gjennetit. Subhanallah, ka disa ko që sidhet në mendin time dhe në kujtesin time, një fragment shumë interesant në një gjenaze, në një pritje e gjenaze, në Damask kur isha student, edhe shkum atje për të pjek në një rast, edhe gjetëm një prej hoxhallarëve tanë, rahmet past, i cili po mante një fjalë, sepse ato pritjet e burrave e ndryshojnë nga pritjet e vendit tonë sot, që janë prishe dhe janë deformuar dhe kanë devijuar nga origjina e pritjeve që duhet të ketë muslimani, pra shoqëritë islame. Shumë bidate, shumë risi, shumë gjana që nuk janë tonat kanë hy. Dhe më thamë për shemull, në Damask pritja e burrave shoqërohet edhe me fjalë të ndryshme që majnë hoxhallarët që vinë për të pjekë, pra majnë një këshillë fetare, majnë një fjalë, njerëzve u serviret një filxhan i vogël me atë kafen e hidhur arabe. Njëkohësisht nuk ka prezencë të
nalesa apo gjëra të papëlqyeshme si kurse ndodhen si si ndodh tek ne që vendoset një tavolina 2 3 dhe mushet me paketa duhani dhe kushdo që hyn i ofrohen 3 4 paketa për një herë për të marr do të thënë diçka krejt pa lidhje dhe krejt e papëlqyeshme gjithsesi ne hym për të kryer atë respektin tonë edhe gjem në atë mëxhlis një prej hoxhallarëve edhe edukatorëve të nderuar të Shami Sherifit. Edhe zotnia i tij Rahmet Past po tregonte një ngjarje. Thotë që kur vdiq gjyshja ime, të cilën e doja shumë, edhe kisha një lidhje shumë të madhe me atë njeri, u mërzita dhe u piklova, aq sa një prej nedve e pash në anër. Si zakonisht ndodh me shumë njerëz kur vdes një prej të afërmve, prej të dashurve, nuk kalon shumë dhe mund ta shohë edhe në anër edhe mund të gëzohet me pamjen e tij kështu më radh. Sot edhe shkova në një vend dhe u hap një derë e madhe, thotë edhe unë zbrita disa shkallë edhe hyra në një vend ku ishte gjyshja ime. Edhe vendi ishte shumë i ndryshum, kishte dritë. Edhe thotë unë vrapova drejt saj edhe duke qaj, thash, po unë ka marrë madhi për ty, si ike, ku je, pse nuk vjen ma, sepse isha i vogël. Thotë edhe morim për gdheli, me puthi, me përshafoj edhe më tha që, tha, unë ka marrë një vend shumë matë mirë se sa aty ku kam kenë. I thash, po unë ka marrë madhi për ty, tha, zoti ka me ta shëru këtë madhi. I thash, po, ku jeti këtu, kë ka vend i bukur, tha, ke dëshirë me e pa se ku jam unë realisht? I thash, po, tha, shiko djathas, edhe ishte një shkallë e vogël. Tha, në gjithi ato kam të shkallës edhe hapa dritarën, shifta jo dritarja atë nëltë. Thot edhe unë gjitha në atë shkallë, edhe nga një dritare, pash, edhe në atë moment, a i fillit të meke, subhanallah, e kam si tani parasysh atë imajin e tij Rahmet Past, sa i dritëshëm, sa nuranit ka kenë, më ka qurë për herë madhin e shekve bygavoqit Rahmet Past. Edhe po me këtë ashtë që po të regon të këtë thotë, edhe pasha Allahun diçka që unë nuk di me e përshkruate, dhe përthan pash diçka që nuk i përket botës sonë, edhe nuk i përket realiteteve tona. I thash, po, që e nga shumë e bukur. Thotë edhe gjyshja nisi me qesh, edhe më tha, po unë të thash se jam shumë ma mirë se sa atje ku kam kenë. I thash, po, edhe unë du me najtë ashtë këtu me ty, edhe nuk du me këthy ma mrapsht të familje, të njerëzit, edhe unë du me najtë këtu. Ajo që jeshim, a përgdheli kokën edhe më tha, ashtë akoma heret për ty, ti ke edhe shumë shka për me ba, dhe pasaj në qalë do të kthesh edhe ti këtu ku jam unë. Subhanallah, pa mështë kjo është një anër, por e vërtetë është se po të dumë me e përshkru edhe me e përafru varin e besimtarit, kështu është, sepse edhe si pas haditheve dhe transmitimeve, besimtarit i hapet një dritare në të djathën e ti, ku shef vendin, e begat në gjennet. Pra Allah subhanahu wa taala e tregon robit që nga momenti që ndahet nga kjo botë dhe hyn në botën e varrit, atë botë ndërmjetme quhet el barzakh, pra ndërmjetme. Ndërmjet kësaj bote materiale edhe ahiretit të përjetshmes, të përhershmes, përjulla nga vdekja edhe deri në kiamet është barzakh, ndërmjetme. Për besimtari sheh vendin e tij në xhenet dhe mezi çpret që të kalojë kjo kohë dhe të shkojë në vendin e premtuar. Ndërsa jo besimtarit, Zotin arrujt, i hapet një drejtare nga emajtja dhe sheh vendin e ti në vendin e ndëshkimit. Dhe dëshiron që ai moment ku është aty në varë të zgjasë për gjithmonë, sepse e din se çfarë e pret. Edhe Hafizi Rahmet Past pra lutet në këto vargje që me na pështu shtatin në vorë, pra me na pështu trupin, shtatin në trupin, prej zjarmit që është i vështirë. Pra me na pështu nga zjarë e gjehnemit, Zotin në rujtë edhe në rujtë nga nëshkimi i ti edhe në bafë që me jetu, me faqet të bardhë, edhe me unda dhe me kenë fjala e fundit, kur largomi nga kjo botë, la ilahe illallah Muhammedun Rasulullah, sepse si kur se ka thënë pejgamberi alaihi salatu wasalam, men kale la ilahe illallah, dekhele lë gjenne. Ai që thot la ilahe illallah, do të hynë gjennet. Në një transmitim tjetër, ai që fjala e fundit të cilit është la ilahe illallah, do të hynë gjennet. Prandaj lutemi Allahut azza wa jall që më na bëj për atyne që i vjen fundi i marr. Fundi i marr, dhe më than, me e gjet, mos me e gjet vdekja gafil, siç thot Hafiz Yusuf Kelmani. Por me e gjet vdekja, pra me ar momenti i fundit në rrugën e besimit, rrugën e adhurimit, në rrugën e dashnisë Allahut subhanahu wa taala.
rrugën e dashnisë për pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sikurse thoshte djali i mufesirit të madh të shekullit të kaluar, dietari të madh të Egjiptit Sheikh Muhammad Mutawalli Sharabi rahmetullah, tregonte i birë në një intervistë për momentet e fundit të babës së tij, dietari i madh. Edhe shumë për jush keni dëgjuar për atë apo e shihni në rrjetet e ndryshme sociale videot e tij. Njëri i arsyeshëm thotë që në momentet e fundit, krejt un po shihja se baba ishte në fund të jetës, edhe i thoja let tek veshi, jo me ju imponu, por me ja kujtu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Thotë dhe thoshte, la ilaha illallah, por nuk e plotëson të Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. A i thoshte, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Thotë, unë dosha që baba me e plotësu, me thanë Muhammad Rasulullah, por nuk e thoshte. Thotë dhe për një moment, a i si që ishte në gjeni, thuj se i vdekun, edhe thuj se në koma, i hapi sytë, dhe tha, eshhedu an la ilaha illallah, o eshhedu enneke Muhammadun Rasulullah, subhanallah, si ti kishtë ardhë pejgamberi alayhi salatu wasalam, për parasimve, thot, e thate, o eshhedu enneke Muhammadun Rasulullah, pra dhe dëshmojnë se ti e Muhammedi dërguari Allahut, edhe i mjulli sytë të ndrajet, la ilaha illallah, subhanallah, kemi një gjukë shirase është pa fund, thonin për djetarin e shuar, edukatorin e madhë Damasken, Sheikh Emin Keftaru, baba i hoqës ton, Sheikh Ahmed Keftaru, rahmet paqin, thoshin se pra ishim ledha të talebet e ti, ishte kohë Ramazanit, edhe hoqa ishte në grahmat e fundit, pra ishte në momentet e fundit të jetës. Edhe ato po lexonin Kur'an, po lexonin, mirë po disa për tyne edhe nga dashnia për hoqen, edhe nga respekti i madh për te, por edhe nga vështirësia e momentit, sikur po hezitonin dikush qante, thotë një moment ai hapi sytë, dhe i tha, pse rrini kështu, pse nuk bani dhikr, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, ju primu atyne për të bani dhikr, subhanallah, në momentet e fundit të jetës. Thot edhe, në një moment ai ra në një gjendje pushimit, pra si në koma, apo në hup, dhe më thanë, hupi nga realiteti ku ishin. Dhe një moment saktum, thot, i hapi sytë, i shikoj ata i busheshi dhe i tha, innel muttaqina fi gjennatin wa nahar, lezaj nga Kurani familartë, innel muttaqina fi gjennatin wa nahar, pra të dëvoqmit, do t'je në gjennete, plot lumej, fi maqadi sidqin, inde melikin muqtadir, pra në një pozit, në një post të lartë, postin e sinceritetit, inde melikin muqtadir, të këmreti, i plot fuqishëm, pra të ka Allahu subhanahu ta'ala, edhe dha shpirt, la ilaha illallah. Pra ne të dashurit e mi, ka shemu i plot, nga jeta të parve, ka shemu i plot nga jeta, duke njës nga vetë pejgamberi jonë alehi salatu wa salame, e sahabet e mëdhenje, e imamet muqtehidine, e uliata Allahut Azza wa Jalla, edhe njerëzit e mirë deri në ditë tona, subhanallah, që janë largu nga kjo botë duke lexuar Kur'an, apo duke thanë shahadetin, apo subhanallah me namaz, apo me dhikr, apo me tespi në dorë, apo duke u bagati për namaz, apo duke marë abdes edhe kështu me radhë, subhanallah. Pra na jashtë mirë që njeriu me ju lutë Allahut Azza wa Jalla, siç na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahumma inna nas'aluka husnal khitam. Pra Allahumma ne të lutemi ty që të na vi fundi i marr. Dhe ne nuk e dim se kur na vjen ai, nuk ka moshë të dashurit e mi, dhe nuk ka grada dhe nuk ka rrallë për atë. Vdekja vjen në çdo moment. Pra ndonjë njeri duhet me ken gati me namazin e tij, duhet me ken gati me shahadetin e tij, duhet me ken gati me veprat e mira, duhet me ken gati me rahatin e mendjes, nuk duhet me ishte një zor vetit për gjanat e kota të kësaj bote. Sepse po na vërtetohet ditë pas dite se kjo botë me çfarë kanë te është një kotësi e madhe. Është kretë pa vlerë. Dhe më thanë, njeri u sprovohet në jetë, dhe sa ma tjepër që kalon sprova, kupton se kjo jetë është një zerre e vogël. Asë gja, s'asa një krahmize. Pra kur ti, nështë ta sprovohesh nga njëherë, sheh njerëzit tuj të dashën që largohen, nështë ta mund t'i afrohesh ti vdekjes, edhe kupton se kjo botë nuk ka asë një vlerë. Për nëj, nuk ka vlerë me hum qetsin, edhe me hum energji, edhe me hum ahiretin, për me i ba qefin njenit e me i ba qefin tjetrit. E me marrë me të mirë njenit, apo me marrë me të mirë tjetrin. E po gjithë bota, letë i mesin hatri kuj të doj, e letë të shkoj kusht të shkoj, e letë të vi kusht të vi, letë të jetë razi kusht të jetë razi. Ne do të me kërku razi lejku në Allah subhanahu ta'ala. E po i ka me të hatri këti, mjë po si ka arë mirë ati, po se ka prit mirë këte, po se ka prit mirë ati. Edhe. Kërejt njerëzit po të më lidhen, për me të ba mirë në një moment,
që Zoti nuk e ka shkru, asë që nuk munden për me ba. Kretë njerëzit pa me umbledh me të ba dëmë, edhe me të ba keqë për ditë ka që nuk ta ka shkru Allah subhanahu ta'ala, e po letë rinë ditë natë një shekull, nuk munden me të ba asë një dëmë të dashfitemi. Atëherë nëse çdo gjë kemi nga Zoti jonë, riskun e ka në dorën tonë, jetën e ka në dorën tonë, jetën e ka në dorën tonë, riskun na ka në dorën tonë, vdekjen e ka në dorën tonë, kaderi është në dorën e ti. Jani për që duhet me ishti nëzër vetit për tekat e njenit apo për tekat e tjetërit, la ilaha illallah. Mirë, por ne këshu jemi të gatum, nuk dalim dot nga natyra e jonë. Pra ne duhet me u përpjek njeri u sa ma tepër me që nëru besnik në rrugën e besimit. Duhet me u përpjek njeri u sa ma tepër me ju lutë Allahut Azza wa Jall që me na bate që nërushim në këtë fe. Ama për ndryshe, e po si cili në rahatin e ti, në qëtësin e ti, mos me ishtin shumë zorvedit për tekat e njenit e tekat e tjetrit. Kush do qoftë e njeni e tjetrit? Kush do qoftë? Ma i madhi i botës, dhe e tek njëri u ma i pa përfilshëm. Që mund tjetë e uleja e ma i madhi Zotit. Që mund tjetë ma i mirë i botës aj, në sytë Allahut Azza wa Jall. Rubbe është atë e gëbër, lau aqsam ala Allahi la e bërrahu. Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ndorse njëri është ath aghbar, dhe më thënë me flokë shpëpërishun, i pluhurosun, pra njëri i pa përfilshun, i pa përfilshun në mesin e njerëzë, lau aqsa ma ala Allahi la abarra, pra si kura i ti kërkoj Allahut, diçka, Allahut do t'ja plëtsoj ati. Pra nëj, me kërku razileku në Allahut të dashnit e mi, edhe mjë lutë Zoti që me na e ba funin marë edhe me na e ba varin, baqe prej baqeve të gjennetit, sikur se thot në vargun 32, ja Rab, ja Allah i jonë uzdaj, s'hekim prej rahmetit, neve pështim me në dhanë, neve pështim ti me në dhanë, ta gjejmë vorin baqe gjennetit, e folim më ramate. Do të nalem këtu me kënë se i dhash edhe fjallën vajzës time, që me unalë të kënjë pikë, që janë disa këshilla që dalin nga leximi i këtyre vargjeve. Me kënë se është sonde edhe përfundimi i ligjëratës së tretë të kësaj jave. Në fakt është e gjashta me Hafiz Yusuf Kelmendin, edhe besoj se nëse kemi jetë edhe marsi do të vazhdojmë edhe disa ligjëratat e tjera. Nga vargjet e kësaj ilahie kam nxjerr disa këshilla. Pra, po të përpiqem me i përkthy këto vargje në këshilla, do të dalin këto fjalë, wallahu alem. Nëse ja kam godit. Thot kështu. Po nisim te e vargu 4. Këshilla e parë, kush kërkon shpëtim në të përtejmen, përgatitet për të. Pra, kush kërkon shpëtim në jetën e përtejme, bahet gati për atë. Pra, nëse ti don për me udhëtu dikun, por nuk e ke valigjen gati, e nuk ke bën një listë se që keme marë, që s'keme marë, edhe vjen dita e udhëtimit, edhe vjen ora kur ti edhe 60 minuta, apo edhe 30 minuta të kanë ngel për me dal nga shpia, dhe nuk ke asë gja gati, udhëtimi jo të ka me kenë, mos e bafë prof kushat e. Edhe mos në bafë Zoti rrisë me kenë në atë pozicion. Pra nëj kush kërkon shpëtim në të përtejmen, përgatitet për te. 2. Nga vargu 6, puno dhe lutu e mos u zërë në hutim. Puno dhe lutu, pra me punu fort, edhe mi u lutë Allahut Azza wa Jall për marsi, edhe mos me u zan gafil për asgjën e jetë. E treta, që kam djerë nga vargu 8, pejgamberët janë yje ndriçues në rrugëtimet e udhëzimit. Pra ndaj të dashurit e mi, duhet me u kthy tek e të vjetrit, me u kthy tek origjina e besimit, me u kthy tek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Me lexu sa më shumë për pejgamberin, me lexu sa më shumë për pejgamberët e Allahut, paqja dhe bekimet e tij qofshin për mita. Sepse atje është drita e udhëzimit. E katërta, zemra e pushtuar nga dashuria e kësaj bote është zemër e sëmur. Sikur se thame, se dashnia e kësaj bote është koka e çdo të keqeje. Ke pa njeriu që hutohet pas unisë, pas miradisë, pas hesë, pas subhanallahu, gjithmonë i prekupum, gjithmonë i shqetësum. Ndërkohë që besimtari është njeriu që jeton edhe pa bukë, edhe pa ujë, pra gjithmonë razi me Zotin e tij, subhanallahu. Mund të ketë edhe miliarda të botës, pra pas razi me Zotin e tij, se atë pasoni nuk e ka në zemër, e ka në dorë. Duke e pas në dorë, e vendos aty ku ka kërkuar Zoti. Tu e pas në zemër, Zoti na ruaj.
E nëzit shejtani me kënë kopratës, dhe kopratësit janë vlezër të shejtanëve. E pesta, mos një qëtekat u lëzohu pas librit, pra pas Kur'anit. Jeni men jam thot që me ba kështu, men jam thot me ba ashtu. Momentin për momentin venos të baj këte apo atë. Taj, këte apo këte që të të nëpër me e ba, a ke konsultu me librin e Zotit, a ke konsultu me Kur'anin familartë, pra a ke konsultu me ullzimin hynor, nëse është si pas ullzimit hynor, Allahu ta begatof menin edhe idejnë tane. Nëse nuk është, ban këthes edhe pëndohu, sepse nuk ka hajrë në diçka që del jashtë rrugës së ullzimit hynor. Mos mendo se je i përhershëm, mos mendo se je i përhershëm, do vdesësh një ditë. Këshillë shumë e rëndësishme. Grahmat e vdekjes nuk janë të lehta, besimi është lehtësim. Pra, Zoti na e lehtësoft momentin e fundit, por besimi gjithmonë është dritë, ullëzimi dhe është shpëtim dhe është lehtësim, është balsam në çdo moment edhe para largimit nga kjo botë. E teta, muslimani jeton me krenari dhe dinjitet, jo i poshtruar. Folëm për këtë, besoj mjaftueshëm në ligjëratën që i parapriu ligjëratës së mbrëmshme. Bindja ndaj Zotit, falçetësia në jetë. Eni subhanallah, kur i nështrohesh Zotit tënd, edhe kur me zemër të pastër je në rrugë të drejtë, edhe kret botën me pas kundër ti e rahat. Ti nuk ke asnjë problem. Po ndalem këtu dhe po ju përmend një episod nga një bashkëbisedim që kisha para disa ditësh. Gjatë kësaj jave kam takuar imamet e kret zonës sime. Edhe një prej takimeve më thot një prej imamëve që thot një prej episodeve qesharake që ndodhin në realitetet tona, thot që me telefonon një ditë një person edhe më thot që jam shefi i policisë i një zone. Edhe i thëm, unë jam imami, a i imami, po imami, jam thot, dëvish nesën polici, thëm, dëvin polici, unë nuk jam njeri që duhet marën polici, jo, do dëvish, jo, do dëvish, i thëm, unë nuk vi, sepse unë jam rahat me Zotin, edhe rahat me, duke në rahat me Zotin, jam korrekt edhe me ligjet e shtetit, edhe, unë s'kam se marën në polici, dhe më thëm. Thot, po, a jeti filani? I thëm, jo, unë nuk jam filani, jam imami gjamis, jam dikush tjetër. Ha, thot, ne kërkojmë filanin. Ky filani, për cilin dëshmoj se e kam pa me sytë e mi kur ishim në haqë, një njeri korrekt, një njeri, një djali ri i mrekullueshëm, i edukum, i subhanallah, i pikum, si që themin, prej qillit në gjuhën tonë popullore, e kërkojnë policia, sepse duan të ngjeshin aty se ka shku në Siri, ka dash me shku në Siri, apo ka kenë në Siri. Pra shikoni, dhe më thanë, budaliqet që me cilat rrethohemi nesot. Burri Boz ka shku në Arabi Saudite me kry haqin, si musliman, atë që kemi kry në edhe e kry në kretë muslimanet. Ata i thonë e kishku në Siri. E një, subhanallah. Mirë, por nuk ka shku qëllimi i kësaj. Qëllimi është dikun tjetër. Thot e pyta me pas atë djali, thash, që u ba me ty? Tha, më thjerë në polici, shkova nja 2-3 orë. Që u ba? Tha, ata fleqin, unë qesha. Thosha me veti, o zotin, kam shku me kry haqin. Thosha, jo, ki kenë në Siri. Thosha, më lonë, s'kam kenë në Siri. Mirë, po merte gazi me fodulejkun e tyne. Me merte gazi me fodulejkun e tyne. Pra, muslimani, besimtari, kur është korrekt me Zotin, edhe kretë botën me e pas kunër, është razi edhe nuk ndryshon asë gjatë të dashurit e mi. Allohur në rujt nga e keqë edhe nga foduleku i foduive të shumët me të cilët jemi të rëthumë, edhe me të cilët shpesherë për fatë të keqë duhet me bashkëpunu, pra me pas punë, në të konë me pas punë. Edhe në rujt nga e keqë atyne që punojnë ditë natë për të keqën tonë, edhe për të keqën e kombit tonë, edhe për të keqën e realiteteve tona, e për të keqën Shqipnisë tonë, e për të keqën e ymetit islam. Sonde, përkujtojmë datën e vdekjes së herojt të madh të ymetit islam, Salahudin Ejubit, qërimtari të madh të Kutsi i Sherifit, tokës së pastër, që nuk ka fëllësi në botë, e nuk ka aleancë shejtanësh në botë, që e mposhtë. Pranaj të kujtojmë herojt tonë të mëdhenjë, e të lutemi për të sotmen dhe të ardhmen, se tokën e shejt, e zemrën e pastër, nuk e poshtënon Zoti asnjëherë. E aleancat e së keqes, e djajt me politikat e tyne, e kanë fundin e shkurtër të dashurit e mi. Allah subhanahu ta'ala, ghalibun ala emrihi. Allahu është triumfues dhe dallënjues
prandaj të kapemi pastirën e Allahut dhe mos të tundohemi nga cytjet e shejtanit, se shejtani është i pafuqishëm përpara besimit. Allahu ju dashë dhe ju pasë mbrojtjen e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.